Dëbora lëmbi 1100 familje pa energji elektrike në Juglindje, rreshtet e dendurat saj shkaktuan probleme serioze në furnizimin me energji në disa zonat të Juglindjes, duke lëmbi 1100 familje pa drita kryesisht në zonat rurale të qarkut Korçës. Sipas të dhënave zyrtare nga dispeçaria rajonale e Korçës, disa fidra janë stakuar si pasojë defekteve teknike të shkaktuara nga kushtet e vështira atmosferike e nga ngarkesa në rrjet. Problematika janë evidentuar në fidrin Cervenak të nën stacionit Guri Kuq, i cili ka dalë jashtë funksionit për shkak të defektit, ndërkohë fidri 4 i nën stacionit Lozhan është pjesërisht në punë, duke lënë pa energji rreth 55 abonent në zonat Zerec, Kopesh, Dushar dhe Dobërçan. Pa energji elektrike ka mbetur edhe fidri 9 i nën stacionit Lozhan, ku rreth 400 abonent rural të zonave Zvarisht, Tresov dhe Dolan janë prekur nga ndërprerja. Ndërprerjet e energjisë elektrike janë raportuar gjithashtu në fidrin komunal 3 në stacionit Maliq, që furnizon zonat Dardush, Nic dhe Stërkanj, duke prekur rreth 80 familje. Situatë problematike paraqitet edhe në jug të qarkut. Në stacionin Leskovik, fidri 106 ka lënë pa energji zonat Gjyra Kare, Postenan dhe Peshtan, ndërsa në stacionin Ersek fidri 3 ka ndërprerje furnizimi në zonat Kamnik, Piskal, Ndërmarrje, Shijan dhe Kaduc, me rreth 50 abonent të prekur. Problemi janë evidentuar gjithashtu edhe në Vidhkuq, ku fidri në stacionit Rehov është pjesërisht jashtë funksionit, duke prekur rreth 250 abonent në zonën Lekas. Pa energji ka mbetur edhe fidri komunal Tulla Pasurim në stacionin Maliq, që funksionon me zonat Kolanez dhe fshatin Maliq me rreth 300 abonent. Për shkak defektesh teknike, janë stakuar fidri i fshatit Rehov, fidri Podgozhan i në stacionit Guri Kuq, si dhe fidri 4 i në stacionit Mollas dhe ai i Bilishtit. Në total, 1143 abonent rezultojnë aktualisht të jenë pa energji elektrike në qarkun e Korçës dhe zonat përreth. Burime nga sektori energjetik bëjnë me di se në shumë prej zonave të prekura, rrjeti elektrik është i amortizuar, çka e bën të vështirë përballimin e situatave të tilla gjatë kushteve ekstreme të motit në dimër.